Ministri ashtë mru Sergej Lavrov akuzoj shtetet e bashkuara se po justifikojnë terorizmi në Siri dhe kundështoj ashtë për sankcionet e njanshme kundër Damaskut, duke folur për sankcionet përfshire dhe paketën e 17 të sankcioneve kundër Siris, që u miratua ditë më parë në jemi kundër masave të njanshme në parim. Në jemi për diskutime kolektive për shdo qështje, fatkejstisht kur bashkimi Europian shtetet e bashkuara dhe vendet e tjera njësën të vendosin sankcionet e njanshme kundër Siris, nuk na pyetëm për ndo një këshilu shprej Ministri gjithashtu kritikoj edhe vendet përendimore që nuk të nuan sulmin që vrau zyrtar të lartë të regjimit. E ju referua deklaratës e zëdhënëses e Departamentit të Shtetit, Victoria Nëllënd, si pas të cilës të tila sulme nuk të habisin kur shes sielin e qeverisë siriane, si pas lavrovë Rusia do të vjoj të luaj rol konstruktiv dhe asnjanës edhe në këshillin e sigurimit, ku si pasoj e veto sësaj, por edhe të kinës, kanë dështuar tentativat për miratimin e një rezolutet të fort në dëshkuese për regjimin e Al-Asadë.